vazhdojmë radhën e mësimit ton nga letra e apostullit Paul drejtuar hebrejve të jemi nga kapitulli 12 dhe paragrafi 12. Hebrejt 12:12. Prandaj forconi duart e kapitura dhe gjunjët e këputur, dhe bëni shtigje të drejta për këmbët tuaja, që ajo e cila qalon të mos ndrydhet, por më tepër të shërohet. Kërkoni paqe me të gjithë dhe shejtërim, pa të cilin askush nuk ka për të parë Perëndin, duke u kujdesur fort që askush të mos mbetet pa hirin e Perëndis, dhe se mos mbijë ndonjë rrenjë e hidhur dhe t'ju turbulloj, dhe me anë të saj të ndoten shumë njerëz. Se mos ndodhet ndonjë kurvar ose profan si Esau, i cili për një gjell shiti të drejtën e tij të parë birnis. Sepse e dini se më pas kur ai deshi ta tregoi bekimin, ju refuzua, ndonse e kërkoi me lot, sepse nuk gjeti vend pendimi. Sepse ju nuk ju afruat malit që mund të kapet me dorë dhe që digjet me zjarr, as errësirës, as territ, as stuhis, as zërit të boris, as zërit të fjalëve, të cilin ata që dëgjuan u lutën që atyre të mos u drejtohej me asnjë fjalë. Sepse nuk mund të duronin urdhërin, nëse edhe një shtazë e prek malin të vritet me gurë ose me shigjeta. Dhe aq e lahtarshme ishte pamja sa Mojsiu tha, unë jam i friksuar dhe po dridhëm i tërë. Por ju afruat malit Sion dhe qytetit të Perëndis të gjallë, që është Jeruzalemi qiellor, edhe morisë së engjëjve, kuvendit universal dhe kishës të parlindurve që janë shkruar në qiej, Perëndis, gjykatësit të gjithëve, shpirtrave të drejtëve që u bën të përsosur, dhe Jezusit, ndërmjetësit të beslidhjes së re dhe gjakut të spërkatjes që flet më mirë se ai Jabelit. Shikoni se mos refuzoni ata që flet, sepse në qoftë se nuk shpëtuan ata që refuzuan të dëgjojnë ata që fliste si orakull mbi dhe, aq më pak do të shpëtojmë ne, po të mos refuzojmë të dëgjojmë ata që flet prej qiellit. Zëri të cilit e drodhja të herë dhe unë për tashti bëri këtë premtim, duke thënë, unë edhe një herë do të atund, jo vetëm dhe unë, por edhe qiellin. Dhe këto fjalë edhe një herë tregon ndryshueshmërinë e gjërave që tunden si të bëra me dorë që të mbeten ato që nuk tunden. Prandaj duke marrë mbretërinë të patundur, le ta ruajmë këtë hir me anë të cilit i shërbejmë Perëndis në një mënyrë të pëlqyeshme me nderim e me frikë, sepse Perëndia jonë është zjarr që konsumon. Perëndia jonë pra është i lartë, i madhërisëm, që banon në përjetësi, i shejtë, banon me ato që kanë frymën e përulur dhe me zemrën e butë, dhe kënaqet gjithmonë tek ato që dridhen përpara fjalës të Perëndis. Perëndia kaq shumë ka dashur botën saqë e dërgoi birin e tij të vetëm lindurin dhe u bë mallkim që ne të bëhemi bekim, u bë mallkim në kryq të Golgotës. Por Perëndia, sikurse e dërgoi Jezu Krishtin të bëjë vullnetin e Perëndis mbi tokë, me anë të vullnetit të tij ne shpëtohemi. Zoti jonë Jezu Krisht bëri vullnetin e atit të tij, do më thënë vdiq i pa mëkat, fitoi mbi djallin në kryq të Golgotës, dhe ati Perëndi në drejtësin e ti e ringjalli atë, sikur se Krishti vdiq për mëkatet e tona, e ringjalli për të na shfaqësuar ne, në mënyrë që çdo njeri i cili beson dhe thërret emrin e Jezu Krishtit, ati Perëndia i jep pushtet që të bëhet biri Perëndis. Dhe kështu krijohet ose u krijua një popull i ri, një popull i veçantë, populli i Perëndis. Kisha e Perëndis të gjallë, shtëpia e Perëndis, ku është mbajtësja, ku është shtylla dhe mbajtësja e të vërtetës. Në këtë popull, kokë është Krishti, i cili si kokë është mësuesi jonë dhe
drejtuesi jon. Dhe kur them i joni, dua të them për kedo të cilin Perëndia e tërhoqi, sikurse e ka dashur me dashuri të përjetshme, i zbulon Jezu Krishtin në jetën e tij dhe Jezu Krishti kështu tani më bëhet mbret i mbretërve dhe Zot i Zotërve në te, sepse e përmbushi plotësisht vullnetin e Perëndis atë dhe u bëi bindur deri në vdekjen në kryq. Ai merr përsipër pastaj dhe falenderojm shumë Perëndin për këtë, merr përsipër jetën e gjithë secilit që Perëndia ja jep. Sikurse vetë Jezu Krishti thotë se as kërkush nuk vjen tek unë nëse atë nuk e sjell Ati. Por edhe me radhën e tij do të thotë se kërkush nuk shkon tek Ati nëse nuk ka lënë nëpërmjet Krishtit. Kështu pra ekziston një vepër e plotë, e përkryer, e Atit Perëndi që e tërheq dhe të Jezu Krishtit që i shton dhe kështu krijohet trupi i Krishtit, kisha e Jezu Krishtit. Sikur se thash dhe përsërisë një herë tjetër, ku kokë është Krishti, forcë e kishës është ngushëlluesi fryma e të vërtetës, ku jep jetë kishës, dhe mësues i joni dhe drejtues i joni është Krishti. Dhe ne të gjithë jemi pjesë e një trupit, trupit të Krishtit, ku e përsërisë duke thënë se shtylla e shtëpia Perëndisë të gjallë është mali i shenjtë, ku në ditët e fundit do të qohet mbi të gjitha malet e tjera. Sikurse na siguron Perëndia duke na thënë se edhe një herë tjetër akoma Perëndia do ta dridh edhe qiejt edhe tokën. Dhe çfarë do të thotë edhe një herë? Do të thotë një herë edhe një herë, por e fundit kjo herë. Çfarë do të thotë edhe një herë? Do të thotë se një herë dhe për herë të fundit nuk do të dridh vetëm qiejt dhe tokën, por do të shemben të gjitha gjërat e prishme, sikur të ishin të bëra me dorë. Pra të gjitha sa ka ndërtuar njeriu, të gjitha sa ka krijuar njeriu, do të coptohen, sepse duhet të mbeten të paprishmet, jo të bëra me dorë, ku nuk është tjetër gjë përveç se kishës së Perëndisë të gjallë, shtëpia e Perëndisë të gjallë. Dhe kur të shembën të gjitha, tani me kjo shtëpi, mali i shtëpisë të Zotit do të qet mbi të gjitha malet e tjera, do të bëhet i dukshëm, që të duket, dhe në këtë mërkulli të madhe të ditëve të fundit, ku na siguron fjala Perëndis duke na thënë se do të bëhet një banket i madh në atë mal, me bollëk të madh do të ketë fjalën e Perëndis dhe fuqitë e frymës të shenjtë. Do të vërshojnë në atë mal, pra Zoti do të shkatërroj dhe do të emposht djalin i cili e ka mbulesën e mos besimit dhe të njerëzve ku u vërbon mendjen që të mos ndriçoje do të ndrita e ungjillit në këtë mal, pra Zoti do të mohoj vdekjen, do të shkatërroj djalin dhe mbulesën e ti në atë bekim, në atë banket me bekim të madh që do të ekzistojë në ditët e fundit, atëherë do të realizohet fjala tronditëse e Perëndis, ko thot do ta përpi vdekjen në fitore, për të cilën apostulli Paul na shpjegon duke na thënë një herë në dhjetën e vjetër ishte shkruajtur dhe një herë na shkruan apostulli Paul në dhjetën e re duke na thënë se ky trup i prishëm do të vesh mos prishjen, pra do të mohohet vdekja. Dhe trupi i vdekshëm do të bëhet i pavdekshëm dhe do të përpihet fitoria, vdekja në fitore. Dhe do të krijohet një jetë tjetër, bitë e Perëndisë që do të shfaqen për në përjetësi, sikurse Zoti jonë Jezu Krisht do të jetë i parlindur nga të vdekurit. Dhe kjo ringjallja e parë do të përmbushet me mbledhjen e të shenjtërve që do t'i mbledhin engjëjt dhe kështu bëhet dhe realizohet vullneti i Perëndisë, sepse përpara ardhjes të Krishtit, fill pas Perëndisë, rol kryesor e kishte ky kerubini që ishte pranë tij, por me fitoren e Krishtit në kryq të Golgotës,
dhe sikurse i pa mëkat vdiq për mëkatet tona, Jezu Krishti tani me merë emër mbi gjdo emër, për para të cilit du të gjunjëzot gjdo gju qelor, toksor dhe nën toksor, dhe gjdo gju du të rëfej se a jeshtë Zoti. Dhe me ringjalljen e parë, këtu krijohet populli i Perëndis në qiej, bit e Perëndis, ku pas 1000 vjeçarit, kur të vi Krishti dhe të thot, tani po i bëjt të gjitha të reja, dhe do të bëhet i parlindur mbi të gjithë krijesën, dhe njerëzit ne do të mbretërojmë dhe do të bashkë mbretërojmë me Krishtin në jetë të jetëve. Kur të përmbushet plani i Perëndis, atëherë lavdia do t'i përkas Atit, sikurse Jezu Krishtit do të dorëzohet dhe tek Ati dhe gjithçka në të gjitha do të jetë Ati Perëndi. Ky pra është plani i Perëndis, i parlindur nga të vdekurit tani me anë të ringjalljes, i parlindur në mes të shumë vëllezërve me rrëmbimin e kishës dhe i parlindur në të gjithë krijesën, kur të gjitha do të kalojnë, kjo tokë dhe qiejt do të digjen, dhe këtu, thot ai që është i ulur, unë tani i bëj të gjitha të reja. Dhe kur të bëjnë të gjitha të reja, atëherë, i pari në të gjitha do të jetë Jezu Krishti me popullin e tij. Kjo është e ardhmja jonë. Dhe ta them pak më ndryshe, kjo është e ardhmja juaj. Dhe ta them pak më ndryshe, kjo është e ardhmja jote. Mrekullie, trashëgimtar i Perëndis, bashkëtrashëgimtar i Jezu Krishtit dhe do të bashkëmbretërojmë në jetë të jetëve. Ky është rezultati se pse vjen sot dhe çdo ditë sa herë që vjen në kishë. Dhe aq më tepër është rezultati kur ti studion fjalën e Perëndis çdo ditë dhe përparimi yt është i dukshëm tek të gjithë veçanërisht përparimi yt fëmëror. Akoma më tepër, kur i e kujdes vetën tënde, për shëtarimin tënd që të bësh vullnetin e Perëndis, është i mirë dhe i përkryer, veçanërisht në ditët e fundit, në doktrinën e shëndosh, sikur se njerëzit do të mbledhin mësues të ndryshëm që ti predikojnë si pas qejfeve të tyre, si pas orekseve të tyre, si pas zemrave të tyre. Por në qoftë se ne i japim kujdes doktrinës të shëndosht, atëherë edhe këtu do të jemi në fuqi bi dhe bia të Perëndis, por edhe atje mbretër dhe priftër për 1000 vjet dhe mbretër për jetë të jetëve, sikur se për herë të parë njeriu do të shoh fytyrën e Perëndis, do ta shoh Atin Perëndi fytyrë për fytyrë. Duke njohur pra të ardhmen tonë, na zbulon Zoti duke na thënë se që të përparosh në këtë rrugë duhet të stërvitesh. Është mësues, është drejtues, është që na stërvit, dhe ajo që don është që të na sjell gjithmonë në pendes, dhe në pendes na sjell qoftë me krishterimin e tij, qoftë me egërsinë e tij. Kjo mvaret se si ne duam që të sillet Perëndia me ne. Sepse kur nuk du të harrojmë se Perëndia jon i larti, ai që banon në përjetësi, është njëkohësisht edhe zjarë që konsumon. Me Perëndin nuk luem dot. Në kish, ku është shtëpia Perëndis të gjallë, nuk mundemi të luajmë. Nëse mbjell në mish, do me thënë, bënd qëfar të duash, që qëfar të pëlqej, do të korësh prishje. Por nëse do të mbjellësh në frymë, do më thënë drejtohesh nga fryma e shenjtë, do të korrësh jetë të përjetshme. Këto janë gjëra të qarta. Dhe nuk na lën Perëndia asnjë mundësi që të dyshojmë ose që të humbasim edhe besimin në këto. Të kemi një besim të pakët mbase. Sigurisht që ka shumë doktrina të cilat janë tragjike. Shpëtimi nuk humbet. Ma çfarë thua? Nuk humbet shpëtimi, humbet dhe siç kemi te. Nëse nuk e kujdes vetën tënde në shëtërim dhe në pastërti, edhe në doktrinën e shëndosht, humbet shpëtimi. Për këtë arsye, në kish, mbajmë përgjegjësinë
që Zoti vendos në zemrat tona me anë të rilindjes, me pagëzimin në ujë ku vishemi me Krishtin, sikurse kemi zhveshur trupin në mëkateve të mishit, duke u bërë pjesëtar të rrethprerjes të Krishtit, jo me dorë. Shumë më tepër kur të përmbushemi me frymën e shenjtë, ku pa përmbushjen me frymën e shenjtë nuk mund të marrim forcë, sepse Krishti thotë do të merrni forcë kur fryma e shenjtë do të vinë mbi ju. Dhe cila është kjo forcë që marrim? Sikur se thot apostulli Paul, të mbahemi në çdo fuqi të frymës të shenjtë, ku të mbahemi? Të mbahemi në njeriu e brendshëm. Njeriu i brendshëm është ai që forcohet me vizitën, me sigurisht të pagëzohemi fillimisht dhe pastaj të përmbushemi me frymën e shenjtë. Çfarë do të thotë njeriu i brendshëm të forcohet? Merr fuqitë qiellore që të mundet edhe të dëgjoj, edhe të besoj, por veçanërisht edhe të bindet, të mundet të realizoj ato që dëgjon. Sepse pa Krishtin s'bëjmë dot asgjë. Kështu pra, stërvitës i jon na stërvit dhe e dim me çdo siguri se ai ka mendime të mira për të gjithë ne. Plane të mira ka për të gjithë ne. Ka plane të mira, por duhet që këto planet e ti të përmbushen në jetën tonë, dhe që të përmbushen në jetën tonë këto këshillat e mira, dhe planet e mira që ka për ne, duhet që të marrin pjesë dy persona. Së pari, Jezu Krishti, i cili na siguron, sepse pa mua nuk mund të bëni asgjë, dhe e dyta, gjithë se cili nga ne, sepse shpëtohen ato që i binden Zotit, ato shpëtohen. Dhe bindja në zemrën tonë dhe vepër e Perëndis në jetën tonë nga Krishti. Por nëpërmjet mësimit dhe veçanërisht kur dikush dikënd e pranon Zoti, jo vetëm që e mëson, por edhe fishkollon. Dhe këtu fjala Perëndis na thotë se mësimi në përkohësisht nuk është edhe shumë i këndshëm. Por kur të përmbushet mësimi dhe kur përmbushet mësimi në ne, kur të kemi mësuar dhe kur të bindemi. Kur ndalon mësimin në ne? Ndalon kur ka rezultat të plot ajo që don Perëndia në ne. Por deri atëherë nuk është për gëzim mësimi, por na sill në vështirësi. Për këtë arsye, këshilla e fjalës së Perëndis është: forconi duart e kapitura dhe gjunjët e këputur. Përforcohuni duke u përmbushur me frymën e shenjtë. Kush flet gjuhra të panjohura, veten e tij ndërton. Ndërtoni pra veten tuaj. Në mënyrë që të mund të bëni për këmbët e tuaja shtigje të drejta, që ajo që çalon të mos ndrydhet për më tepër të shërohet. Dhe shumë bukur na thot fjala e Perëndis: regjistroj hapat e këmbëve tu, ti regjistrosh. Dhe gjitha udhët e tua do të drejtohen nga Perëndia. Ti pra ekuilibroj, mos të jesh në mes dy vullnete vet, por merr një vendim të qëndrueshëm. Regjistroj lëvizjen e këmbëve të tua dhe udhët e tua atëherë do të drejtohen nga Zoti. Por ki kujdes, mos u shmang majtas dhe djathas, por largoje këmbën tënde nga e keqja. Kur njeriu pra regjistron rrugën e tij, hapat e tij në rrugën që duhet, atëherë shtegun e tij e bën të drejtë, nuk shmanget majtas dhe djathas. Dhe rezultati është se e smura, e ndrydhura, nuk ajo që qalon nuk ndrydhet, por çfarë bën? Shërohet në atë shteg. Përse? Sepse ndjek Krishtin, sepse i bindet Krishtit. Dhe tani hym në ato që thot fjala Perëndis: kërkoni, ku kërkoni është edhe mesazhi i ditës për sot. Kur thot, kërkoni paqe me të gjithë dhe shëtërim
pat të cilin askush nuk ka për të parë Perëndin. Kushti që të shohësh Zotin në jetën tënde është, do më thënë, kur ta pranojmë fjallën e Perëndis, si fjallë Perëndie si që është, besojmë në fjallën e Perëndis, shohim që fjalla e Perëndis aktivizohet në ne, vepron në ne dhe na drejton në zbulesa qiellore nëpërmjet Jezu Krishtit. Por që të mundemi të shohim Krishtin në jetën tonë, ekzistojnë dy kushte bazë. E para, kërkoni paqen me të gjithë njerëzit. Por jo paqen njerëzore, paqen e njerëzve, por paqen që Krishti na jep. Ekziston paqja e njerëzve, që ti marrë me të mirë, ta gjejmë muhabetin me to, jo, kjo nuk është paqja e Perëndis. Por është edhe paqja që na jep Krishti. Dhe paqja që na jep Krishti flet dhe na drejton për drejtsinë e Perëndis. Përse? Sepse rezultati i drejtësisë të Perëndis është paqja. Për këtë arsye, paqja e mbretëria e Perëndis çfarë është? Është drejtësia e Perëndis, paqja nëpërmjet Jezu Krishtit dhe përfundimisht gëzim nëpërmjet Fëmijës së Shenjtë. Kërkoni paqe pra ku është rezultat i drejtësisë të Perëndis, sikur se Krishti na thot. Së pari kërkoni mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e tij dhe të gjitha të tjera do t'u jepen. Pra ajo që ka rëndësi është mbretëria e Perëndis të vinë në jetën time, të banojë brenda meje. Dhe mbretëria e Perëndis është drejtësia e Perëndis, është bindja jon në ungjillin e Jezu Krishtit. Por është edhe paqja nëpërmjet Jezu Krishtit. Dhe cila është kjo paqe nëpërmjet Jezu Krishtit? Është dashuria e Krishtit që na bashkon të gjithëve. Dashuria e Jezu Krishtit është dashuria, paqe me dashuri, do të thotë paqe me shërbes që të ofrojmë, që të flijohemi, që të mundohemi. Nuk është paqe që të presim të na shërbejnë apo të me bindesh mua. As paqja e dy fuqive dhe sa më të fortë të jenë, jo, paqja e Krishtit është paqe në dashuri. Dhe ku bazohet kjo? Miqësohu me vëllain tënd dhe miqësohu me kundërshtarin tënd. Kjo është paqja e Krishtit. Të duash të afërmin tënd, të duash vëllain tënd. Por të duash edhe armikun tënd, të duash edhe atë që të akuzon, edhe ai që të mallkon. Të duash edhe atë që të urren dhe atë që të bën akoma dhe të keq, të vuash. Pra kërkoni paqe me të gjithë. Kush janë këto të gjithë? I afërmi im, amin. Vëllai im aq më tepër është i afërmi im, por edhe armiku im shpeshherë është që quhet i afërmi im. Dhe kjo paqja është vetëm paqe me anë të dashurisë, ku vjen si rezultat i drejtësisë së Perëndisë. Dhe fryti i drejtësisë të Perëndisë është siguria, është qetësia dhe është edhe mbarësia në bekim. Që të kërkoni paqe është një kusht, por të kërkosh paqe nuk është gjë e thjeshtë. Nga momenti që kërkon paqe me të gjithë, ki kujdes këtu vetën tënde. Kërkoni paqe me të gjithë dhe shëtërimin. Çfarë do të thotë paqe dhe shëtërim tani, e? Do më thënë ki kujdes. Dhe do të shohim se cilat janë shkaqet ose cilat janë rreziqet të shohim që mund të humbasim shëtërimin ton. Por përpara thotë kërkoni paqe sepse nuk erdhet në dhjatën e vjetër në një mal që digjej, që mund ta prekësh me dorë, që kishte errësirë dhe të tjera dhe të tjera, që flet për kur tha Mojsiu se jam i friksuar dhe po dridhem i teri. Jo, thot kërkoni paqe dhe shëtërim sepse ju erdhet dikun tjetër, erdhet në malin Sion, malin e shtëpisë të Zotit. Erdhet tek mali i Sionit, në një qytet jo toksor, por në një qytet qiellor. Qytetëria juaj është për në qiej. Kjo këtu, qytetëria këtu që bëjmë, që jemi, nuk është
kjo që mblidhemi këtu, nuk është një mblidhje njerëzish, ku është një mblidhje njerëzish, por është mali Sionit këtu. Është Jeruzalemi qiellor. Mira engjëj, shikoni pra vëllezër dhe motra se përse do të kërkojmë paqe me të gjithë njerëzit dhe shejtërimin në mënyrë që të shohim fytyrën e Perëndis, që të mundemi të jetojmë në ambientin në të cilin na ka vënë Krishti. Dhe kur të them të jetojmë, do të thotë të përparojmë, të shtohemi, të kalojmë nga besimi në besim, nga hiri në hir, nga lavdia në lavdi. Në kish, nuk jemi të qëndrueshëm, që të mbetemi aty ku jemi, por gjithmonë shtohemi. Dhe kisha është, e them dhe një herë tjetër, është mali i Perëndis të gjallë. Qytet i Perëndis të gjallë. Jeruzalemi qiellor, nuk është Jeruzalemi këtu po atje poshtë, por është Jeruzalemi qiellor. Qytet vendbanimi jon, ashtu sikur si ka miqësuar Perëndia gjërat qiellore me gjërat tokësore, qytetëria jon është për në qiej. Këtu është një ambient frymëror. Unë të shoh këtu ty, por nëpërmjet besimit shoh Atin Perëndi, i cili na tërhoqi, Jezu Krishtin, i cili gëzohet për ty, dhe frymën e shenjt ku na jep jetë, dhe mira engjëj rrethojnë ato që kanë frikën e Zotit. Një panajir dhe një mbledhje të të parlindurve të bijve të Perëndis, ku emri tyre është i shkruar në librin e jetës. E kuptoni se ku në çfarë vendi jemi sot dhe na solli Perëndia këtu. Mira engjëj janë rreth e qark nesh. Nuk i shohish, nuk i shohim, por nëpërmjet besimit, sikurse fjala e Perëndis ku na informon, vepron dhe ekzistojnë. Dhe ato që shikon rreth e qark të jetë janë të gjithë me emra të shkruar në librin e jetës, në qiej. Dhe kjo mbledhje, kisha, që jemi mbledhur, është një panajir dhe një mbledhje e të parlindurve të bijë të Perëndis, ku nuk janë zbuluar akoma, me anë të rrëmbimit do të zbulohen, dhe do të bëhet dasma e qengjit me nusën, me kishen. Me anë të rrëmbimit do të shfaqen këto, dhe këtu brenda ekziston një gjykatës. E mrekullueshme është, një gjykatës. Nuk kam për të gjykuar unë ty. Më ndalohet të të gjykoj dhe të ndalohet të më gjykosh. Se po të gjykoj, një Perëndi që është gjyqtar do të më gjykoj mua dhe Perëndia të na ruaj të mos bim në gjykimin e Perëndis të gjallë. Dhe çfarë do të bëj me ty? Kam për të dashur. Do të të duroj dhe veçanarisht kam për të shërbyer. Sepse në qoftë se nuk të shërbej, nuk kam vend trupin tim si flim të gjallë, të shenjtë dhe të pëlqyeshëm tek Perëndia. Nuk të adhuroj, nuk adhuroj Perëndin, dhe Perëndia nuk më shfaq vullnetin e tij. Dhe nuk më jep edhe forcë që ta bëj ku nuk e njoh. Që të vi ky madhëri e bekimit të Perëndis në mua, më varet se sa të shërbej ty dhe anasjeltas. Sa më shumë ju shërbej në mënyrë besnike të gjithë vëllezërve dhe motrave, sipas dobësisë të gjithëve, në përparësi tek ato që kanë dobësinë më të madhe. Kaq më tepër adhurimi im është i pranueshëm tek Perëndia dhe Perëndia më shfaq vullnetin e tij të mirë dhe të pëlqyeshëm. Kam zbulesa të Perëndis, çfarë të bëj, si ta bëj, kur ta bëj, ku të shkoj, kur të shkoj. Nuk jam një njeri ku bëj çfarë të mendoj për momentin dhe çfarë të më zbres në mendje. Por kam zbulesa, më shfaqen gjëra, më udhëzon fryma e shenjtë. Eci sipas vullnetit të Perëndis. Lavdërohet Perëndia në jetën time. Por nuk është vetëm se kam zbulesa,
por kam edhe fuqit qjellore brenda meje që të mundem ta përmbushi dhe ta bëj vullnetin e Perëndis. Dhe të gjitha këto vazhdojnë kur ta paraqes trupin tim flim të gjallë dhe të shërbej ty. E përsëris sipas dobësisë të gjithë secilit. Dhe gjykatës një është i plot fuqishëm i Perëndi këtu brenda. S'ka të gjykoj kush tjetër. Ndërsa i jepen çdo pushtet që të gjykoj nga Perëndia i Udha Krishtit në kish gjykatës është Perëndia. Për këtë arsye me Perëndin nuk luhet. Ki kujdes se ku mbjell. Nëse mbjell në mishin tënd e përsëris bën çfarë të duash, çfarë të mendosh dhe çfarë të vijë në mendje, ke për të korrur prishje o fukarajim. Prishje ke për të korrur. Nga Zoti do të jetë dhën që të korrësh prishje. Por në qoftë se mbjell në frym, udhëzohesh nga fryma e shenjtë, mësohesh nga Krishti dhe drejtohesh nga Krishti, atëherë ke për të korrur që tani jetën e përjetshme. Aleluja. Një gjykatës pra është në kish. Për këtë arsye, ki frikën e Perëndis. Ki kujdes mos e hap zemrën tënde dhe gojën tënde të gjykosh. Aq më tepër të të akuzosh, ku do të thotë se dënon tjetrin. Sepse këtu brenda ekzistojnë frymrat e njerëzve të drejtë. Ma me katar jemi, themun se me katar jemi, unë njeriu i pavlerë. Jo, nuk jeni më katar. Frymat e të drejtërve janë këtu brenda nesh, sepse besoni në ringjalljen e Jezu Krishtit. Nëse dikush nga ju nuk beson në ringjalljen e Jezu Krishtit, nuk mund të qëndroj këtu, do të ik. Ju të gjithë erdhët këtu sepse besoni në ringjalljen e Jezu Krishtit. Atëherë pra tek ju është zbuluar dhe është dhuruar drejtësia e Perëndis. Atëherë pra janë frymat e të drejtërve që moret për sosmërinë. Ma luftojmë e morët për sosmërinë. Cila është kjo për sosmëria? Emri jonë është i shkruetur në librin e jetës. Dhe kështu kemi shpresë të sigurt, një shpresë të gjallë, se Krishti, ku do të shohim pak me poshtë, na thot, Perëndia na thot, gjykatësi na thot, u betova në vetën time se unë, ty që je këtu, kam për të të bekuar. Ty që je këtu, kam për të të shumëzuar. Që të mos kesh asnjë dyshim, nuk ta premtoj, por u betova në vetën time. Amen, vëllezër dhe motra. U betua Perëndia në vetën e ti, sepse je sot këtu. Dhe je këtu, sepse e doje, por edhe se Perëndia të tërhoqi dhe Krishti të vendosi këtu. Por jashtë, nga ati Perëndi që është gjykatësi, në kish, jo jashtë kishës, brenda në kish, ati Perëndi është gjykatësi. Për këtë arsye kemi nevoj, ne më katarët, sikur se ati jonë është këtu brenda dhe gjykon zemra tona, një gjithë çka, kemi nevoj për një ndërmjetës. Që të nasil në pache me Perëndin. Për këtë arsye dhe këtu brenda, e ekziston një beslidhje e re, ndërmjetësi, dhe gjak i ri i pastrimit, jo gjaku i delevet dhe i demavet, por gjaku i Jezu Krishtit. Gjaku i ri i Jezu Krishtit, i cili thërret shumë më mirë se sa gjaku i Abelit i cili u vra nga Kaini. Thërret shumë më mirë sepse u vra nga djalli dhe nga Satani. Kështu pra të dashur vëllezër dhe motra, duke jetuar në këtë mrekulli të madhe, ku është e nevojshme që ta kemi të kuptuar, kur të futesh nga ajo portë, nuk futesh në mes të njerëzve, por futesh në frymrat e të drejtërve, tek një Perëndi gjykatës, futesh tek Jezu Krishti, që është ndërmjetësi i beslidhjes të re, të hymë pra, sikur se morëm mbretërinë e paprishme. Kjo mbretëri që morëm është e paprishme. Nuk ka kryengritit që mund ta qohet kundër saj. Pra, le të kemi këtë hir që na dha Perëndia nëpërmjet Jezu Krishtit, ku nëpërmjet të cilës
si pas hirit mund të adhurojmë Perëndin në mënyrë të pëlqyeshme me nderim dhe me frikë. Do me thënë me friken e veçantë të Perëndis, me përmbushje të holësishme të vullnetit të Perëndis në jetën tonë. Kështu që çfarë do të thotë të ruajmë këtë hirë, të themi o Zot, ku më solle? Ç'është ky ambient që më solle dhe më futë brenda? E beson se kjo është kisha? E kuptove se ku na solli Perëndia dhe na vendosi? Por të kemi kujdes, sepse të gjitha këto mund t'i humbasim në qoftë se do të largohemi nga hiri i Perëndis. Dhe si mund të largohemi kur të humbasim besimin ton? Për këtë arsye Pali thot, luftën e mirë e luftova, udhën e mbarova, besimin e mirë mbajta. Si pas hirit jemi të shpëtuar në përmjet besimit, pra mos të humbasim besimin ton. Mundemi? Sigurisht që mundemi. Djalli donë që të humbasesh besimin të dashuria Perëndisa, të hiri Zotit ton Jezu Krisht, të bashkësia me njëri tjetërin, të humbasesh besimin në njohurin e trupit të Krishtit, të humbasesh besimin të në njohurin që është koka e kishës i Jezu Krishtit, të mos e humbasim hirin, dhe hirin e humbasim edhe me krenarin. Përulluni në duart e fuqishme të Perëndis. Si të përulemi? Duke u bërë të bindur në gjithë shka, deri në fund, tek Zoti jon dhe Perëndia jon, që të na lartësoj Zoti në kohë, në kohën e duhur, të mos e humbasim hirin, dhe gjithashtu të mos e lëm zemrën ton, që në zemrën ton të hyjë ndonjë rrenjë hidhërie, ku dal nga dal ngjitet sjell shqetësim në ne, rrenja hidhur, por nëpërmjet kësaj rrenje hidhëries infektohen edhe shumë të tjerë. Çfarë do të thotë rrenjë hidhëriet? Thotë duroni njëri tjetrin në dashuri. Mund të hidhërohem me një vëlla, mund të hidhërohem edhe nga fjala e Perëndis, sepse nuk më ngjan në atë që dua. Mund të hidhërohem edhe nga Krishti, se pres të bëhet të tjera dhe të tjera ben. I kërkoj dhe lutem dhe nuk ben atë që i kërkojon. Vëllezër dhe motra të dashur, tek ruajm zemrën ton nga rrenjët e hidhërisë. Në çfarëdo lloj drejtimi qofshin këto rrenjë hidhërijet, sepse do të behemi jo më të shqetësuar përpara Perëndis, por edhe duke infektuar atë që kemi pranë nesh. Së pari, atë që infektojmë është familja jonë dhe vazhdon familja jonë të coptohet. E dyta që mund të infektojmë janë ato që na janë pranë nesh, dhe vëllezërit dhe motrat tonë. I infektojmë dhe ato. Çfarë do të thotë infektim? Do me thënë sëmundje. Sepse nuk kujdesim vetën tonë që të shkojmë tek Zoti dhe të pastroj zemrën tonë, që të doj zemra jon atë që donë Perëndia. Përse? Sepse ka problem, zemra jon është tratare dhe shumë e pabes, dhe mendimet tona nuk janë si pas mendimeve të Perëndis. Atë që i duam ne, nuk i donë Perëndia, dhe atë që vendosim ne, nuk i vendos Perëndia. Dhe si rezultat, ta them pak me popullore, prishet zemra jon, dhe kur të prishet zemra jon, atëherë bëhemi jo vetëm të shqetësuar nga të tjerët, por edhe që infektojnë të tjerët. E treta dhe më e keqja, e para tham, e përsëris dhe një herë tjetër, është të mos i largohemi hirit të Perëndis. E dyta është të ruajmë zemrën tonë, dhe e treta është se mos të i kalojmë kufint e vullnetit të Perëndis. Dhe parlindjen që na udhërua në kishën e të parlindurve i përçmojmë. E të mërshme është kjo. Të përçmosh par birnin që të ka dhenë Perëndia. Çfarë do të thotë par birnin?
do të thotë të jesh bekimi i plot këtu dhe në qiej në jetë të jetëve. Çfarë do të thotë parlindurit? Do të thotë bijë të Perëndis, trashëgimtar të Perëndis, bashkëtrashëgimtar të Jezu Krishtit, të bashkëmbretërojmë me atë në jetë të jetëve. Dhe përse ti përçmojmë? Për një pjatë ushqim, për një shijim të përkohshëm, për një nevojë mishore e të mërshme është. Pra, të mos i përçmojmë par birnin, mos e përçmo atë bank në të cilin je ulur, që Zotit të soli të ulesh. Mos e përçmo dhe të thuash, kujdes tani. Unë kam uri tani, unë s'kam punë këtu. Në punë, në kishtë të shkoj. Ma në kishë do të kesh ato që ke nevojë. Ato që donë, vëllezër dhe motër të dashur, gjëja më e keqe që mund të pësoj njeriu është të përçmoj par birnin e ti për një pjatë ushqim. Të thotë, ma, ku shme duhet mua par birnia, deri sa unë kam uri, deri sa unë nuk jam i martuar, nuk më ka martuar Zoti, deri sa unë nuk kam pun tani, nuk gjeta, derisa unë nuk arrita asgjë në jetë, nëse shkon kështu, s'ke për të arritur kur. Çfarë don Perëndia? Perëndia don që gjithmonë gëzohuni, gjithnjë lutuni, gjithnjë falenderoni. Ky është vullneti i Perëndis. Në qoftë se kjo nuk është mënyrë e së jetuarit tënd, të jetës tënde personale, të përçmosh par birnin. Nëse nuk gëzohesh gjithmonë me çfarë do të gjeje që bën Perëndia, por mërzitesh dhe thua po grindesh, mërzitesh, gjithmonë gëzohuni, thot fjala e Zotit. Në gjithçka falenderoni. Do më thënë, vetëm të mirat do të pranojnë, thot Jobi, Jobi i vuajtur, vetëm të mirat thot do të pranojnë nga Zoti. Kjo është mësimi. Kjo është prova. Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motra. Të na ruaj që të kemi kujdes, kini kujdes, rrini zgjuar dhe lutuni që të mos bini në tundime, sepse djalli është gati. Dhe kërkon këtë të përpij, qoftë e mundur të mashtroj, qoftë edhe të zgjedhurit. Gjithmonë gëzohuni, lutuni gjithnjë. Nuk dua të mpakeni, dua të luteni, thot Krishti. Në gjithçka falenderoni, sepse ky është vullneti i Perëndis. Dhe kur njeriu e kupton se kjo është jeta që Perëndia don, atëherë do të shohësh Zotin përpara teje. Atëherë do të shohësh veprën e Perëndis, derisa të mësosh. As gëzim zë të kesh, lutja do të bëhet një lutje e pa shpres, nuk do të jetë lutje të afrohem Perëndis që të më afrohet edhe ai mua, dhe falenderim as kërkund, gjithnjë grindje. Dhe kështu, do të vijë tërmeti, ku do të dridh qiejt dhe tokën, por ai njeri që nuk gëzohet, nuk lutet dhe nuk falenderon, do të jetë jashtë nga mali i shtëpisë të Zotit, nga mali i shenjtë, ku do të ekzistoj banketi i madh, ku aty do të realizohet shkrimi që thot u përpi vdekja në fitore. Për këtë arsye të dashur vëllezër dhe motra, të mos e humbasim rastin, t'i kërkojmë Perëndis që të na zbulojë cili është vullneti i mirë dhe i përkryer i tij, të na shfaq, të na drejtoj, të na udhëzoj, të na mësoj. Jo të na mësoj për të mësuar, për të ditur, jo të na zbuloj që të kemi njohuri të mëdhaja, por të gjitha këto të na mësoj, të na zbuloj, në mënyrë që të realizojmë në jetën tonë, të mos jemi dëgjues harraq, por të jemi bërës të vullnetit të Perëndis. Amen.